Zotit Bardhi, ju duhet jeni shumë i qetë, sepse çorba që u gatua nga Zoti Berisha për të goditur kryeministrin duke u marrë me familjarët e tij, ju që jeni edhe kallëzues, edhe i kallëzuar, do të keni mundësinë që në spak do merrni përgjigjen e duhur nga drejtësia. Zonja ministre, zakonisht ku ti ke drejt ngrihesh këmbë dhe flet me duar, sot ishe ulur, edhe gjatë fjalës kokën e mbajte ulur. Të mirë kuptoj, është e vështirë ti dalësh në mbrojtje një organizate kriminale të trafiku ndërkombëtar të drogës. Sa për fshehjen, duket mirë se kush po fshihet, un jam seanc, kam marrë me dosjen, kisha bërë një kopje për zotrinë me ia dhënë, është fshehur, nuk vjen as ti jap llogari për punën e policisë, as ti jap llogari për çfarë bënte i vllai me makinën që përdornin trafikantët.